Kush soi fiton? Kush i fiton zgjedhjet? Kush i fiton zgjedhjet? Po kush i fiton zgjedhjet? Çkëre. Varet votues ta dojnë me po të mirën Kosovës a ju. Tash nëse dojnë Kosovës me po të mirë të mirën. Votues mendojnë pak më mirë. Nëse dojnë me vazhdu... Nëse e kanë fatin e mirë? Jo, nuk ka pun fati kjo. Po të edhe jo, nëse... po lidhë me Fatmirin. Po Fatmiri nuk e di çka po ta nxan rrugën ty, po unë e di çka po do me voti. Ti po lyp me thonë ty si fiton vetë vendosja, e unë po thon ty. Jo, bre, jo, nuk edhe lypik. Nëse merr vota më shumë nuk fiton. Domthonë vetëm merr vota. Po kupton, është dallim ajo. Dardan me fitu. Dardan e prej ka po nisesh që duan më thon po, për vetë. Pse ti vetë sherri se kur ti anis me vetë butparit për këtë punë me dipse po do me vetë. Po problemi është prapë që nëse ta hapat përgjegjësin që kishe ti, unë po them, nëse qytetarët e Kosovës ja duan mirën vendin e vet, mendojnë mirë, mos mi bo gabimet të njëjta që i kanë bo. Nëse duhet me apo shirin, do të vazhdojnë votojnë kur duhet, po e çka do të më bëjnë nëse ja duan të mirën? Nëse ja duan të mirën, duhet me i votu njerëz që nuk e kanë parimin kryesor të pushtetit me i përshon njerëz. Edhe me kriju armiqësi me gjithë botën për me mbetë pushtet. Edhe me kriju armiqësi mes popullit vet. Pra ti po thu, mos me votu vetvendosin. Unë po them, nuk i shkon mirë me votu njerëz që bojnë përçamje mes popullit vet e armiqësojnë popullin vet me këtë botën. Çka kish me qenë ajo fituesi i zgjedhjeve? Çaj që voton çështu edhe nuk lejon me fitu që ata që bojnë kështu. Ylli Hoxha. Kush i fiton? Po, kush i fiton zgjedhjet? Po, që është pyetja kryesore kjo, se është çështje e qartë, do të thotë nuk ka dyshim prej sondazheve, prej disponimit kështu politik që mund matet periodikisht, që lëvizja vetëvendosje ka avantazh ka shi partive tjera. Pyetja besoj që është, a do të mund lëvizja vetëvendosje ta bëj qeverinë vetë në mandatin e ardhshëm, apo do të detyrohet që të jetë partner, apo do të mundën opozita e sotme të bëjnë numra të mjaftueshëm për të arxhuar edhe pse vetëvendosja është e parë. Pra, ti po thu, krejt që kanë varë me apo pa koalicion? Po, benoj që qaj është pyetja kryesore edhe menoj se qaj është që aty du të bërë analizë. Pse menoj që do tjetë enigmatike kjo është se nuk kam pa shkarkim elektoral gjatë kësaj periudhe. Nuk është që kanë ndodhë gjatë kësaj tyre matjeve periodike të shumë organizatave që kanë po, që është vrejnë ndo një ikje dramatike e votusit nga vetëvendosja dhe kalimi në një subjekt tjetër. Pra, edhe nëse ka pas dallime, ato janë proporcionale, nuk ka pas diçka që në një rajon caktum, apo një grupacion caktum, elektorati ka kalu prej një partije në parti tjetër. Por, që ka ndron tash në këtë zgjedhje në raport me zgjedhjet e kaluara, është motivi që besoj që do tjetë armiku kryesor i lëvizjes vetëvendosje, motivimi i votusit, sepse në zgjedhjet e kaluara ka pas polarizim të jashtëzakonshëm dhe motiv të jashtëzakonshëm të njerëzve për të ndryshuar gjendjen politike. Dhe ajo rezultoi me atë daljen e madhe me 50%, 50+ për lëvizjen vetëvendosje. Tash, në këto 4 vjet nuk shoh që lëvizja vetëvendosje ka arrit të jetë briljante në punën e saj, në shumë ministri, madje ka qenë shumë ma e dopt se që është pritur, do të thotë në performancën e saj. Kjo nuk besoj që kjo i ka tron votusit për të kaluar subjekte tjera, hala s'kam rria i momentum, por mendoj që mund t'i lëviz ata për kushtimin e tyre, për caktimin e tyre me dalë me votum ditën e zgjedhjeve. Dhe sa do t'jetë dalja, do t'a përcaktoj këtë shkallën e fitores së lëvizjes vetëvendosje. Nëse ka dalje të madhe, besoj se rezultati do t'jetë parafërsisht ky që na japin sondazhet. Nëse ka dalje më të ulët, atëherë pësuesi kryesor i daljes së ulët do të jetë lëvizja vetëvendosje.